Ndalo vetëm për pak sekonda sa ti lutem Perëndis për ty dhe familjen tënde. Perëndi gjithëpushtetshëm, personin që ka ndaluar tani, unë e sjell me besim nëpërmjet frymës shenjtë të froni i mrekullive dhe mbi këtë person ato të cilat ai ka nevojë ti të bësh më shumë se ai mendon dhe imagjinon. Mburoja jote o Perëndi qoftë mbi të dhe familjen tënde, begatia jote, mrekullia dhe shërimi yt jetë mbi të dhe familjen e tij. O Zoti gjithëpushtetshëm, ti e ke krijuar këtë person, familjen e tij në lavdinë e qiellit dhe unë shpall që lavdia e Perëndis është mbi të dhe familjen e tij. Në emrin e Jezus lutem. Amen, amen, amen. Miku im i çmuar, jam pastor Pauli me lejetit të bekoj në emrin e Jezus Krishtit. Shpërndaj këtë video që edhe dikush tjetër të bekot, e deri në videon tjetër të bekof Perëndia ty dhe familjen tënde. Mirupafshim.